Lauta e Malcisa Gjergjishtesli dhe Frëngjisht, një njeri nga Kosova ka bërë të mundur për kthimin e kësaj vepre të madhe. Abedin Krasniqi ishte i ftuar në emisionin Mirëmëngjes në televizion Rezafa, ku tregoi si ndodhi momenti i përkthimit dhe ku e gjeti për herë të parë lautin e Malcisë. Kam udhëtuar shumë nëpër botë, kam studiu sociologjinë, domethënë normalisht karriera ime u kon larg albanologjisë, e studimeve letrare shqipe ose përkthimit. Po. Po e tu kam lezu shumë epopejt të botës, se si pasion epopejt të botës. Prej epopejve të indijës, Mahabharata, Ramayana, te Shahnamja e iranianve, edhe një dit më kujton... Kërësisht një orientuar drejt orientit. Po, gjithmonë, që prej thminis. Ndikimi i babës ashtë, se pa dyshim. Dhe më thonë, një dit venosa të lypi i këngë të kreshnike, se nuk disha mo as emrin e libra saksisht, as ku gjinën, as qysh gjinën, nisa me po hulumtime, e për para se t'i gjaj këngë të kreshnike, e gjeta lahutën e Malcisë, gati rasisht, një bibliotek në Paris. Krasnin që të regon sa ka gjatë përkëthimi? Përkëthimin e kam bërë vetë, 100%, përkëthimin e kam bërë vetë. Ishte vështirë, e vërtet, zgjati 2 vjetë e gjysë, 2 vjetë e gjysë plot, do më thonë që nuk krejtë në këtë kohë nuk kom punu jashta për këthimit të lahutës, veç 2 vjetë e gjysë tjetës time ja kom dedikuar kësaj kërë e vepre. Janë mahnit që ekziston një epope atë që e gjatë, atë që e bukur në një gjuhë që frances nuk e njojnë hiq, gati veç edhe emrin Shqipni ka shumë që nuk e njohin. Lahuta Malcisë në frëngjisht është botuar me 26 shtator të vitit kaluar në Paris.